bashkimi shënoi fitoren e dytë radhazi pasi këtë javë mposhti Feroniklin me rezultat të thellë 82-66. Prizrenasit nuk i lejuan ekipit nga Drenasi të shkaktojnë befasi sikurse në Vjeshtë dhe e kontrolluan ndeshjen nga fillimi deri në fund. Ajo që e karakterizoi këtë ndeshje ishin topat e shumë të humbur nga të dyja ekipet. Derisa Nikli kishte 22 topa të humbur, bashkimi humbi 21. Tresha amerikane e bashkimit Ross Bridgman Clark ishin kreator të kësaj fitore, duke realizuar 56 pik nga 82 pikët e shënuara të skuadrës. Corey Ross ishte më efikasi me 21 pik, duke shtuar edhe 2 peshe, 5 asistime e 5 kërcime. Me gjitha të lojtari me i vlefshëm ishte Alexandra Derrick Bridgman, që luajti me 20 pik dhe shtoi 7 kërcime, të gjitha në mbrojtje ku po ashtu vodhi 4 topa dhe bëri 2 blokada. Playmakeri Stevie Clark pati edhe një lojtë mirë duke kontribuar me 15 pik, 6 kërcime e 4 asistime, ndërsa në mbrojtje vodhi 3 topa. Dyshifruar në këtë takim realizoi edhe Spencer Mitchell, por jo të pikve. Mitchell, i cili më shumë po luan për ekip sesa për statistika individuale, ndodhi 11 kërcime dhe asistoi 4 herë, ndërsa shënoi vetëm 2 pik. Në anën tjetër, vetëm 2 lojtarë të Niklit arritën të realizojnë pik dyshifrore. Pa dyshim, fantastik ishte Dejan Griffin me 31 pik, 7 kërcime e 7 asistime, duke e mbajtur në lojë ekipin e tij, kurse Ergin Grosha shtoi 10 pik dhe i mungoi vetëm një kërcim për double-double, pasi mblodhi 9 topa nga tabela. Ai që po ashtu ishte në prag të dyshifrorit të dyfish tek Feronikli ishte Tavario Nix. Ati i munguan 2 pik për double-double, pasi shënoi 8 pik, por pati 11 kërcime. Ndeshja në fillim ishte e niveluar, ndërsa Nikli e përsin e vetme në këtë ndeshje e pati pas 3 minuta e 13 sekundave lojë, kur kaloi në avantazh prej 5-3. Megjithatë, në vazhdim bashkimi me një seri prej 12-2 u shkëput në rezultat, ndërsa në fund të 10 minutave lojë e përsia e tyre shkoi në plus 12, 24-12. Qerekun e dytë Nikli në krye me Dejan Griffin e nisi shumë më mirë me një seri prej 11-2 për të afruar në vetëm 3 pik e përsin e bashkimit. Megjithatë, Prizrenasit shpejt u kundër përgjigjen me një seri të tyre prej 11-0 për të aksyere përsin prej 14 pikëve, ndërsa gjatë këti qereku ajo shkoi deri në plus 17. Megjithatë, ekipet në pushim shkuan me rezultat 30-24, pasi në fund Rino Rameti realizoi këtë treshe për rezultatin final të pjesës së parë. Edhe qereku i tretë u kontrolluan nga Musafirët, edhe pse vendasit u munduan maksimalisht ta shkrejnë në përsin deri në 10+. Mirë për lojtarët e trajnerit Ilmen Bajra nuk i lejuan vendasit të afrohen më tepër, ndërsa në fund të 30 minutave loj e përsia shkoi edhe njëherë në plus 16. Në qerekun e 4 e përsia e bashkimit shkoi deri në plus 23, ndërsa deri në fund trajneri Ilmen Bajra i dha mundësi të gjithë lojtarëve që kishte në dispozicion, kurse rezultati përfundimtar ishte 66-82. Kjo ishte fitoria e 15 e bashkimit, ndërsa humbja e 19 e Feroniklit. Javën e ardhshme Feronikli e pret Golden Eagle Yllin, ndërsa bashkimi udhëton tek Lipjani.